ndryshimi. No jena ndryshimi. Qësh mërë këtë drejtë, se në qau kaptin me gëtë dhullë. Ne jena ndryshimi. Në shmeri këtë dresh për ka 3 ditë që i bjeda ullës nuk da ka dhera shpisë. Po, migo, për që kemër vla që i bjeda ullës? Ne jena ndryshimi. Qëfar them, re? Ne jena ndryshimi. Po, mirë më mirë, që e ndryshimi pa e morë veshëm, po priga i e dhjerë. Tiron sërti, ne kënë arë Tiron. Ore, që jetë Tironës, pa e kuptoju, pa mos i bida ullës këtë dera shmista eme. Ne jenë ndryshimi, rovë sa një Berisha. Po 300 vjeç më rishallë, e ne që jetë ndryshimi, pa e morë vesho. Po qashtu pra? Bile, sa ke arti, Tirona ka ndryshu komplet, po ku e ke shmindi e? Babru. Po mirë më vla, mirë më babru, zdo këtu ke kodra priftit. Ne jenë ndryshimi, do fitojmë. Ore që do fitojmë ne, ka marrë funa i mobet, pe i ke bjerë një ka dogana dështi. Ne jenë ndryshimi. Mirë pra mirë, pa i kësëm qujtë e qunin. Rovë sa një Berisha, poshtë e dirama. Ndryshim, hajde. Ky të po me zërme me votu për Partinë Socialiste. Po kjo drejsh da ullë mre ka qimë 2013 që se ndjoj. Ka 2 vjetë. Ndryshimo, prap ti qege? Nuk jena ndryshimi në ortej. Po kush jeti mre? No jena drejtimi duhur. Mirë pra, vazhdo rrugën drejt dashine, mos i bida ullës mo këtu. Roft e dirama. Posa një Berisha. Po hik atë tiranësik. Ne jena drejtimi duhur. Mirë pra, mirë. Po hik me gjithë dha ullës e nga qave dha ullë me veshit. Ortej, voto Partinë Socialiste. Merë vesht apo jo? E që nga ka qetë me këto drejsh tiranësit? Kytë bo me zërë, me votu pëdënë.